Rej Gjuzi. Unë 12 vjeçare, 123 maturantëve ekselent me 10 absolute nga i gjithë vendi, u shpërblye me medalje ari. Dalina Sahitaj, është Dalina? Për të arritur këtu, rruga e dijes në për të cilën kanë kaluar nuk ka qenë lehtë. Mirënjohjen e tij, kryeministri Edi Rama u dedikoi veçanërisht nxënësve që vinë nga familje të varfëra, që pavarësisht vështirësive, nuk u dorëzuan në asnjë moment. Shumë nga ju këtu, me siguri keni pasur çdo ditë mundësi të gjeni justifikim. Një prind pa punë, të ardhura të pamjaftueshme për këtë apo për atë, çdo ditë. Po ju nuk keni zgjedhur të justifikoheni. Ju keni zgjedhur t'ja dilni. Besoni ose jo, po ju që jeni këtu dhe gjithë ata si ju, janë një nga arsyet më të mëdha për mua që të vazhdoj të merrem me të punë edhe që të bëj gjithë përpjekjet që unë mundem që gjërat të shkojnë sa më mirë. Në fjalën e tij, kryeministri tha se qeveria nuk do financojë më nxënësit e shkëlqyer për të studiuar jashtë vendit, por kjo mbështetje do të shkojë për ata që qëndrojnë në Shqipëri. Ai premtoi pagë minimale, por me kushtin që të punojnë atë edhe 3 vite pas diplomimit. Kemi financuar 20 mesatarisht student çdo vit. As edhe njëri nuk ka pasur mirësinë që në i farë mënyrë t'ja kthej këti vëndi investimin. Nuk do financojmë më studime jashtë, po do financojmë UFO-t këtu. Pra, ata si ju, askush që do hynë në këtë sistem, nuk do e marrë diplomën për para 3 vjetësh. Që do të thotë, je mjek, do të financojmë, do punosh 3 vjetë, mjek, pa tjetër, këtu. Ndërsa Ministri i Arsimit e Viskushi tha që këtë vit numri ekselenteve që kanë qëndruar për studime në Shqipëri është më i lartë se një vit më parë.